Nis përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhur me aparat me vetë, ha. Patjetër. Kënaqësi në studio. Mirë është. Hajde. Hajde Ulu. Këtu kur jemi live. Hajde. Më mirë skaleta se aparati. Përfundim. Unë për një çast më nova që me aparati, kështu që. Sigur ja ko vart, inshallah u nose te ju telefoni. E nisë si je. Mirë. Qysh shkoj ke eksperiencë në Tiranë më tepër duke marrë parasysh që është hera e dytë që po e merr një çmim të tillë. Në fakt, kësaj radhe është mbajtur në Kosovë. Është mbajtur për nder pavarësisë të Kosovës edhe ka qenë shumë ndryshe sa era tjera, sepse ta shumë bu bashk nuk është më Colors of Albania, po është Colors of Albanians, që është Kosova dhe Shqipëria, ka qenë super. Por me marrë një shmën për herë dytë në këtë garë, që është e për ty? Tam të drejtën super, super ndjenjë, a janë ndjenjë shumë i lumëtër, dhe më zjedhë për fotografia ime, më zjedhë si më e mira në temën e saktume nga gjitha të fotografit bukra që kanë qenë, pa tjetër që ndihesh mirë. Ta që ka pasur shumë fotografi të bukura, por sa ka qenë konkurenca e madhe, sa ka qenë numri i fotografëve që kanë marrë pjesë? Po kësaj radhe thash që ka qenë shumë ndryshe, sepse janë bërë bashkë Kosova dhe Shqipëria, edhe konkurenca ka qenë më madhe. Edhe kogja mas resurse se sa vitin 2018, kur kanë qenë veç fotografëve të Shqipërisë. Ka qenë shumë më madhe sa herën e kaluame. Realisht në këtë garë mundesh me u fokusu në temat të ndryshme, si kur fetare, temat natyres, që është jetë ndryshme të shoqrive, të ndryshme pashtu, në që ka u fokusove të kësë e radhe? Unë jam fokusu të portreti. Këto dy vitet e fundit kam jo marrë veç me portrete, dhe me thonë. Jam marrë me këto, me wedding fotografi, kam pasë shumë ardhonje me njerës, edhe jam fokusu shumë të portretet. Qëka e bënë matë veçantë këtë loj të fotografimet? Emocionet që përcjellin, domethënë rrujtja e emocioneve që ata përcjellin është shumë e rëndësishme. Megjithatë edhe eksperjenca me njerëz, sepse duke realizuar për të të ndryshme, e tha që takon njerëz të ndryshëm, kultura të ndryshme. Edhe kjo është në fakt edhe fotografia e cila është ka qenë fituese kësaj gare. Kjo është e 2018-s, që janë disa valltarë nga Korça. Ndërsa ajo e para është nëna me atë zgjon, siç i thonë ata. Edhe ka qenë shumë interesant se si ajo punon të matët të zonë. Në cilin vend është realizu kjo fotografi, ose kjo zonja e cilit vend është? Zonja, nuk e di zonja e cilit vend është, për fotografia është realizu në Fisht, në fshatin Fisht të Shqipëris. Për sot ka dhonë ty emocion kjo fotografi edhe kjo zonë? Por shumë emocion, shumë emocion. Se edhe ne realisht kur për e shojmë është kogja emocionuse me pak. Ta sjell një farë emocioni. Është e vërtet, dhe më dhe shumë interesant. Thash, aje nona ke qaqë energjike, dhe më punej ke si me lujt me piano edhe. I thash nona t'ju të më puno, vazhdo puno, si du me t'i bo disa fotografi. A ke bashkëpunëtore, sepse po më duket këto gjeneratat ma djetra janë shumë a bashkëpunuse si gjeneratat të reja në fotografi. E vërtet, shumë a bashkëpunuse, e shumë a tafër, ta se sa treja, dhe në treja dhe kishë shumë problemi me fotografu. Me komplikse. Kjo dhe të rosa ma djetë tjetë. Ale të keqe nona, si e loha, dhe kështë, dhe kështë, merë, këtë, merë, qërop, e merë. Shumë interesant. Por, ta është të elementet cilat indjarë të portreti, sigurisht duhet që se cili fotograf me pas një emocion, se cila fotografi që e sjell një portret me pas një emocion, cilin mund të lexosh qoftë përmes syve, qoftë përmes mimikave të ftyrës, qka për ty i bën portretet e veçanta? Po, të thash, portretet e veçanta janë emocionet që ati përcjellin ato portretet, dhe me thonë. Në varë, ato janë të ndryshme, donë. Historie që janë rëndë të wedding, ti për cilë lëmëtërin e dikujt, në një njëjarët të qështjet sociali për cilë vujtjet e dikujt, edhe në këto janë ato që... E njës të buku në këtë profesion. Cila ndështë ta kanë qenë pika që ty të kanë sjellë ma shumë adrenalin saj për këtë këti kësaj pune? Apo mbetët endet të të dosmet? Jo, ideja është që unë... Më pëlqen street fotografia shumë, do me fotografia rrugës, edhe në street fotografia në dy loj fotografe, shqin hunters e në fishermen, vjen përshkatari dhe gjyëtari. Më pëlqen me qenë gjyëtari, me qenë lëvizje. Cili është dalimi mes përshkatarit dhe gjyëtari dhe fotografi? Përshkatari është ndalon me qështë dhe pret lëvizje, kaloj njerës fotografon, ose ikë në një vend, ndalon fotografon, e gjyëtari është ti ndjek, lëviz, shkon, mundosh me kallë momentin, e ndjek momentin, e kërkon momentin, nuk e pretë. Në fakt, ne kemi pas rastin me pa fotografi të ndryshme që na ke cilë prej bukurive, prej natyres. Sot këna citja për natyra dhe fotografi me natyre? Po, dhe natyra më pëlqen. Më pëlqen shumë. Unë ma shumë jam të...
Nuk jam fokusur shumë te landscape-i, me thonë të drejtë. Po jam mundu me përcjell story-n nëpërmjet landscape-it. Do të thonë vendet të ndryshme, ndodhi çka ka ai vend, çka është karakteristike që ati vendit. Jo mund dal veç landscape fotografer. Sa ka qenë për ty e rëndësishme me promovu Kosovën në Shqipërinë përmes fotografisë? Të them të drejtën, është shumë e rëndësishme. Po Shqipërinë e kam promovu më shumë se sa Kosovën. Pse? Këtu do ishta më ndal. Pse Shqipërinë më shumë se sa Kosovën? Sepse kam jetu në Shqipëri, kam jetu 5 vite andej, edhe më ka rohë shumë e shetit në për Shqipëri, në për vendet të ndryshme, kam po vendet të ndryshme, edhe sigurisht që Shqipëria ka bukurit të hatashme, kështë që... Edhe Kosova i ka pa tjetër, po s'kum pos fatin me shetit shumë, s'kum pos projekte nga i vërdal që me shetit në për Kosovë, nërsa ne i kum pos projekte, kum shetit, një kësysht kum fotografu i kum shprezu për vete. Prej një fotografi që fare jetë dhe prej një stili që fare e ke siel që shprej fillimit karierës, që ka të boni mandej me u kësit e qiftet? E, pyti me vend, në pandemi, më desh më këtë prej Shqipërisë në Kosovë dhe ke kjo mbyllja dhe të rrëdi qka pëse nuk po janë njësë me punu me qiftet, së është viti dytë, është viti tretë këve që po fillojme që po punoj me qifte. Edhe, kur nda si fotograf, fotografojmë shanë një landscape ose një gjë tjetër, e merë feedback-u në ndonjë komend, në ndonjë garë, si që është kolor së Valbenia, ose garat e tjera, ama kur fotografon qifte, ti e qaq falenderu usë prej tyve, sa që këtë motivan me vazhdo me po punë mira. Dhe në shkrime që ti bojnë, dedikime që ta bojnë. Po pas shkrimeve, që ka po të pëlqen tek qifte të saj përket fotografi? Emocionet që i përcjelën ata, Nikosisht është edhe vështirë, besoj puna me qifte duke qenë se kanë kërkesat të ndryshme, kanë pritshmëri të ndryshme. Pa tjetër, po është sfiduese. është sfiduese, po duke qenë që është sfiduese, dhe kur mbaron në gjithë proces, dhe mbaron në gjithë deri në dorëzimin e fotografive, kur ti merë qashtë mirë njoje prej qifteve, sigurisht të rështynë me vazhdu me pënu me bo punë matë mira, edhe këmë fillu më dashëru në këtë pjesë. Më dashëru në dashurin e qifteve. Exactly, në dhe më dashëru në. Po, tash, po qëndrojmë pak edhe të qifte, ta që po të pëlqenë shumë edhe që po të rjekë edhe ke fillu me u dashëru në toa, po a dhe të kjo që rruga jote ka me qenë pikrisht në këtë kategori të fotografive? Unë nuk du me cilësu vetën si fotograf vëqë qifteve ose vëqë landscape, du me qenë general, kam qep shumë me qenë general. Ma shumë jam gjyëtar. Verës të qiftet e dimë. Verës të sezonave tjera. Po, në aspektin financiar, sa mundem me thonë, sepse sigurisht, derisa të ardhërat e juja i logaritni në këtë profesion që ja u sjell, a do të thëtë që edhe pak ona financiare mundet me të shtyqemet me orientu drejt fotografimit të qifteve? Po, në fillim farë u ka në ona financiare, është e vërtet. A më qëtash, me vërtet ka njësë me mbëqy shumë. Tash kur po thuja ka njës me të pëlqyua, do të thëtë që ka qenë sfiduse për ty për me marë vendimin edhe me shkume i fotografu qiftet. Po, e vërtet, se unë kërim ka një ri për shemë, se unë kom marru studime e fakultetin e arte, multimedia design, aty kom posë silon fotografin. Edhe kur filloha fotografin, dhe nësi fmi i lasë drum, nuk nga pëlqenin këto qiftet, se jo që du me qenë fotografi dasma, jo ndekë ndej, edhe ke vazhdu me që ati din që nuk është mirë me kam fotografi dasma, Po që ta është, mendoj që është komplet e kondërta. Është shumë mirë me qenë fotograf. Do të me qenë edhe kreativ, do që ma tje përsa sa numëri madhë i qifteve, se cili që fëmë duke të e bën ka një fotosesion, por mjë mbetë kujtem. Përveç që në shumë qifte, janë në shumë fotograf që punojnë me qifte. Kështë që ti dush me qenë ma ndryshës e të tjerët, për me tecë puna mirë, për me qenë. Që ka për të bën ty ma ndryshën në këta aspekt? Stili i fotografisë, stili është ngjyrat. Ngjyrat po, jam të i po. Po, ngjyrat jam post-production, sigurisht. Veqëri, se dje e kanë të tjetë, po vlasë për vetë e kanë që përveç fotografimit e bëjë dhe editimi vetë. Të që... Sa mundosh me qenë bashkëpunus në qiftë në aspektin e lokacioneve, a gjithmonë shkën me propozimin tënda, po me propozimin e qifteve? E, kjo është shumë vështirë. Sepse dënon qiftët gjithmonë dunë që unë e mjau gjithë vendet. Edo është shumë e vështirë. Janë gjitha të qifte që du në shkonë. Tu i marë të i qurë Shqipritit gjithë, duke qenë se për një mamë i e zonë në atje. Në fakt, i kam shëgjeru shumë e shkonë Shqipri. Shumit se të qifte, njerë që kanë mundësi me lëviza ndaj, ju rekomandoj me ikë në Shqipri, për arsye se në kënej janë konsumu vendet. I kam konsumu vendet me qifte dhe ata du një vend më ndryshe. Për me shkonë një vend më ndryshe, dhe ndru me dole ashtë kësose. Ne e kemi... Dhe të pa tjetër vendet, duesh
sa është problem Kosovë me bo fotografit bukra pa shku në Shqipëri, duke qenë se tha që i propozor ma shumë anej me Shqipëri? Jo, nuk mendoj që është problem. Në të thash, anej ju propozoj pra shqy se kum jetu edhe kum lëviz shumë anej. Kosovë kam jetu gjatë, po nuk kam lëviz shumë. Nuk kam ma shumë lokal, thëm. Edhe ma shumë kum fotografu në studio, kum shumë ato venet vërdalë qytetit tem. Nërsa kur fillova me jetu në Shqipëri, kam lëviz shumë, kam shëtit. Kë gjatë shumë Shqipëri. Ma i rëtë e përmendit që ka një numër të matë fotografëve që fotografuin qiftet të ndryshme. Konkurenca sigurisht pe bërnë edhe të vetën, mandej, për që kualitetin me qenë edhe ma i mira, po jo? Pa tjetër që po. Konkurenca të shtynë që ti dush me qenë on top, përmë. Nëse do me vazhdu me përnu me pas punë. Tash, sa mund temi që këtë verë kanë fillu njerët mu angazhu, qiftet mu angazhu edhe me i bo datat e tyre për certifikat fotografimit? Këtë verë, për dalim nga dy verat e kalume, se kemi qenë me pandemi edhe me këto mbyllet, këtë verë ka shpërthy. Do një ambo që vitin e kalume për këtë vetë, edhe pretendoj që këtë vetë ka me qenë shumë i mirë. Pivjen nera, unë e thash ma herët, që ka me qenë i mirë për fundimisht, sepse planet janë të shumë ta të gjithë bashkëdhjetorëve dhe të gjithë njerëzve që jetojnë këtu. Po sa je i thar i fotografimit me konceptet të ndryshme? Po, varet për çka për shembull? Po ta zonë për shembull qoftë për natyrën, qoftë për ato, duke qenë se thaja ma shumë hunting, që shkojnë edhe i ndjekë, sa preferon me konceptu... E kam bus, dëmën, në gjatë pandemis e kam bu një projekt, që kam titullu Ngulfat, ja. Qoftë me qenë pjesë e ekspozitave të ndryshme, qoftë me qenë pjesë organizimeve të ndryshme. Projektin e kam bu në fakt për ekspozit, po ja, kjo është Ngulfat, ja, që kam bu. Projektin e kam bu për ekspozit, po fatë kësish nuk e kam realizu dhe. Pra është juhet të ndryshme. Po kjo është me koncept, do në koncept ju ashtë Ngulfate, me qenë se ishim të mbyllur, me ka dënë qërije, ishte kjo, jo depresioni, jo s'po lëvizim, jo s'po dalim, përveç pandemis, mas një edhe viza s'kemi. E të shra diqka, të bëni koncept Ngulfatja, ku janë dy persona burë e gru të mbyllur në një shpi. Njëri që shkon deri në vetvrasje, ndërsa tjetra që menë nga jo. Në një ekspozit, duke qenë se kjo nuk pas ka pas përfundu si e tjo? Në ekspozit, ekspozita personale s'kam pas, po kështu kolektive s'kam pas disa. A planifikohet për një ekspozit personale? Po, pretendaj me bo një ekspozit shumë shpejt, personale. Kam shumë që me bo një në Prishtina, një në Tiranë, do në fakt dy. Njëtin koncept, po në të dy vendën, dy qytetë. Po presim dhe rea të herun, të falenderoj shumë që sot ke qenë bashkë me neve, po të uroj shumë suksese për këtë sezon, për edhe në vazhdimësisht, e kënaqësimet pasot në studio. Falenderoj shumë për ftesën, gjithashtu. Falenderit e njerë, Florent, s'kemi ko. Në vjen keqë, dëgjojmë nesër kongën që e ka i planifiku për sonte. Ishte kënaqësime që ndrume.